e sia da cedi le publikacion tal Facebook post anë vëgjesin atë sopardi në rëhamsët e anër 2020 le duara gjithë mres a dhe talba më nëve Kris Karduana jam monta al prima faqe kësur të privilegj taht l'artiklu 11 të ordinanca duar privilegju së të tal kamera dhe rrunik e tjenata me nëjë prejudicju al kolacion e ohra legali le nërve membru e hosle andë juhu taht kolligji ohra e sjedja të gjatëten në l'appell të ha ferreguat tal importanza le membru tal kamera dejem andom juru l'akbar respet fër konfront të rrushin shë haqja le mish etku faf në okazionit anka fër l'intervent të hum alli që bëdani l'motin kunu e tjuru respet le institucionit tal istes parlament lo alla institucionit të pajis. itholfuq1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.